Aksidentohet Soni Lameço, makina përfundon në trotuar. Moderatorja e njohur Soni Lameço, që është përfshirë ditën e sotshme në një aksident, gazetarja ka siguruar disa foto nga vendi ngjarjes ku duket se makina e gazetares ka përfunduar në trotuar, ndërsa brenda saj shihet Sonila duke pritur që policia të vijë për verifikimet e mundshme. Aksidenti ka ndodhur në zonën Kodra e Diellit në Tiranë. Fatmirësisht nga aksidenti nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme materiale.